president Javjosa Osmani ja ka bërë me dije kryeministrit Albin Kurti se ajo është udhëhecja e politikës së jashtme dhe se i det mbi procedimin tutje të elementeve që çojnë në themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, së pari duhet të shkojnë për shqyrtim në tavolinën e saj. Nuk kam parë një ide të tillë të prezentuar formalisht, kurdo që prezentohet tek institucioni i presidencës si kreu i shtetit dhe si udhëhecës e politikës së jashtme, e shqyrtoj dhe pastaj u njoftoj. Pra, ide që ndoshta prezentohen, nuk e kam pa ku është prezentu, po supozoj në media. Ide që prezentohen në media, nuk mund ti shoh si formalisht të prezentuara, ju e dini që edhe si pas kushtetutës edhe komentarit të kushtetutës, përcaktimi i objektivave të politikës së jashtme, bëhet nga kreu i shtetit si udhëhecës e politikës e jashtme. Osmani tha se e mbështet idenë e Kurtit që emisari evropian Miroslav Lajçak ta dërgoj draftin e BE-s në Komisionin e Venedikut, gjithmonë nëse vlerësohet në kontekst të interesave të shtetit. Shefja e shtetit është deklaruar edhe për shpronësimet në veri të Kosovës, për të cilat pati reagim së fundmi nga shtetet e Kuintit. Osmani tha se përkra vendimin për shpronësimet, derisa gjithçka është në përputhje me kushtetutën e vendit. Është zbatuar edhe ligji ynë, edhe kërkesat tona kushtetuese dhe edhe kërkesat e standardeve të gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut dhe shpronësimet vazhdojnë në përputhje me ligjin pa asnjë tendencë për diskriminim të askujt. Osmani ritheksoi nevojën e mbrojtjes së veriut të vendit nga sulmet e Serbisë, për të cilën gjithashtu është në interes të sigurisë kombëtare.